Administrata e bashkisë së Lezhës ka abuzuar me emrat e nxënësve që do të përfitojnë bursa studimi duke lënë jashtëse persona që janë në nevojë dhe nuk kanë asnjë të ardhur. Reagimi ka ardhur nga këshilltarët e majtës së djathtë në mbledhjen e këshillit bashkiak, të cilët kanë kërkuar rishikimin edhe një herë të këtyre listave. Përballë kësaj situate, Partia Demokratike nëpërmjet nënkryetarit të këtij këshilli, Tonin Uldedaj, ka kërkuar shtyrjen e kësaj pike të rendit të ditës dhe rishikimin nga ana e administratës së bashkisë. Nuk bëhet fjalë për ata fëmijë të cilët kanë nevojë, nuk kanë prindërit, s'kanë të ardhurat, edhe ne jemi ata që do të çojmë pallet e tyre. Në fakt, unë ndjej përgjegjësinë si këshilltar dhe si përfaqësues i atyre njerëzve që ne të vim të mbledhemi dhe të shohim sepse ndoshta një gabim shumë i vogël i joni bën atë që merr bursën dikush të dikujt tjetër. Nga ana tjetër, këshilltari i majtë Arben Kola ka shkuar më tej duke thënë që punonjësit e bashkisë kanë kryer abuzime të ndiqen penalisht nga prokuroria, pasi kanë shkelur ligjin duke falsifikuar dokumentat. Ka mendim që letrat ja kalojnë prokurorisë për mjeke penale. Ai person që ka lëshuar letrën se ky person nuk ka në punë, ja kalojnë prokurorisë dhe janë prokuroria. Kërkesa e përfaqësuesit të Partisë Demokratike një herë azi dhe në kryetari këtij këshilli për shtyrjen e kësaj pike të rendit të ditës u hodh në votim ku morën mbështetjen e përfaqësuesve të gjitha krahëve politik, ku është kërkuar në mënyrë urgjente reagimi i bashkisë për rishikimin e kritereve të bursave.